Jemi në këndin tjetër të studios, aty ku më shbashkuar tashmë doktoresh Eva Duraku, mjeke kardiologe. Mirdita Eva, mirë se erdhe. Mirdita. Së bashku me doktoreshën do të mundohemi të japim përgjigje të gjitha tyre pyetjeve që shpeshherë kanë njerëzit që neglizhonin të shkojnë tek doktori. Kanë tendencën ndoshta të vetë diagnostifikohen gabimisht. Edhe shumë të tjera, pra duke kërkuar në Google apo duke pyetur shoqet, themi jam me zemër. Sëmos moshat pak të thyra, edhe pa shkuar tek doktori thon jam me zemër. Po këtu pastaj hyn një sër shqetësimesh, edhe ndoshta një ndër shqetësimet më të shpeshta që hasin personat që kanë probleme me zemrën është aritmia. Po. Edhe këtu kush e vet diagnostikon? Nuk e di se si e gjen. Jo, vetëm që e diagnostikon, por edhe merr mjekimin e tjetrit, po, probabilisht. Po, se një shoqja ime e kështu, më tha motra, më tha një komshie, e të tjerë dhe tjerë. Po çfarë është aritmia, doktoresh? Atëherë, aritmia është një sër patologjish, pra më është një nozologji shumë e gjerë, e cila përfshin edhe çrregullime të rëndësishme të ritmit, pra devijim nga norma, por mund të përfshirë dhe disa çrregullime të lehta, të cilat nuk i quajmë patologji, pra nuk hyn tek rangu i sëmundjeve, po që mund të na shqetësojnë, sidomos për shembull po themi gjatë verës, tani që po na afron dhe kjo vapa e menjëhershme, sidomos, atëherë mundet që shumica prej nesh që kanë një ditë të lodhshme, që ecën nëpër trafik, nëpër vapë, në diell, të mund të përjetojnë rrahje të shpeshta të zemrës, pra një ritëm më të çrregullt ose më të përshpejtuar. Te kjo po themi klasifikohen si ide e përgjithshme. Pastaj normalisht kemi aritmit të cilat janë me klasifikime patologjike, ato që hyn tek aritmit e shpejta, po kemi edhe aritmit nga data. Në fakt, pra, se konsiderojmë gjithmonë aritmin si përshpejtim të ritmit të zemrës. Shumica e atyre që ne ndjejmë dhe shumica e pacientëve për këto ankohen. Por në fakt mund kemi dhe një ulje të rrahjeve të zemrës, pra bradikardi. Bradikardi quhet. Bradikardi. Kurse rritja quhet takikardi, ashtu siç e dinë edhe njerëzit përgjithsisht, këto dy terma i përdorin shpesh. Që të dyja mund të jenë edhe të menaxhueshme krejt lehtë, pra nga një humbje lëngjeve, nga një humbje elektroliteve, sidomos tani në këtë stin, por mund të jenë edhe një pasqyrë e një gjendjeje pak më të vështirë, pak më të rëndë. Dhe pasqyrë një sëmundje të caktuar. Kështu që sigurisht nëse janë të çastit të momentit, ndoshta edhe mund t'i neglizhojnë për momentin, por në qoftë se persistojnë, pra janë probleme të natyrës kronike, këshillohet që të kemi një vizitë, që të bëjmë një konsult, për arsye se mund të fshihen probleme të tjera më të rëndësishme. A ka një moshë të caktuar, doktoresh Eva, kur fillojnë të shfaqen shqetësimet e para që më pas do të zbulojmë të jemi patologji tek burrat ose gratë? Edhe ndoshta nëse mund të japim një orientim nëse janë burrat apo gratë ata që vuajnë më shumë nga këto nga ky lloj çrregullimi. Atëherë çrregullimet kardiovaskulare, pra sëmundjet e zemrës në përgjithësi janë më të prirura të jenë tek burrat sesa tek gratë në përgjithësi, dhe si rrjedhoi edhe aritmit në të njëjtën kohë, sepse aritmit që janë patologjike ne i gjejmë më shumë tek njerëzit që janë të smurë me zemër. Pra, themi, sëmundjet ishemike, problemet strukturale të zemrës, problemet e lindura të zemrës, të gjitha predispozojnë për shfaqjen e aritmive të ndryshme, nga ato më të lehta tek ato më të rrezikshme. Por normalisht në këtë rast themi që kategoria e burrave janë pak më të prirur për të pasur më tepër infarkte, më tepër sëmundje ishemike, për shkak të faktorëve të tyre të rrezikut. Por edhe gratë normalisht mbas një moshe të caktuar, sidomos mbas menopauzës, pak a shumë rreziku bëhet i njëjtë edhe tek femrat sesa normalisht më përpara. Kështu që sigurisht nuk duhet t'i neglizhojmë asnjëherë, sidomos në pacientët që e dinë që kanë një problem struktural ose kanë kaluar një ishemi, janë me mjekime kronike, nëse atyre u shfaqet një çrregullim i ritmit që ka simptoma të sigurta, pra janë shumë simptoma që ata i dallojnë për një herë, që janë për shembull rrahjet e shpejta, marrja e mendve, humbja e ekuilibrit, gjendjet e fiktit. Pra të gjitha këto janë shenja shumë të rëndësishme që nuk duhen neglizhuar. Dhe që këshillohet, sigurisht, një vizite me një hershme tek mjeku, ku shfaqen. Flas për kategorinë e pacientëve që janë të diagnostikuar. Por edhe kategoria tjetër, edhe sëmundje të caktuara, mund të shfaqen me një lloj aritmie. Pra pacienti mund të jetë duke kaluar infarkt, por shfaqet me aritmi.
Pra një komplikacion i paraprin sëmundjes bazë. Kështu që është një sinjal. Është një sinjal i madh në këtë rast, është një sinjal shumë i madh që e bën të shkojë sa më shpejt tek mjeku, hyn edhe tek ato komplikacione ndonjëherë të rënda. Pra aritmit mund të jenë të gjithfarë llojshme, por më shumë i marrim konsiderat kur janë patologjike. Tek më të rinjt, a mund të shfaqen problemet të çrregullimit të ritmit të zemrës, qoftë bradikardi, qoftë takikardi? Po, mund të shfaqen edhe tek të rinjt, nuk kemi përjashtim të asnjë moshe në fakt. Edhe tek fëmijët, ndonjëherë, sidomos tek ata që janë të lindur me defekte kardiovaskulare, dhe tek fëmijët që kanë probleme të tiroides për shembull, probleme të tjera, tek të rinjt që janë me probleme të tiroides, tiroidia është shkaktari kryesor tek të rinjt, një disfunksion i tiroides si në hiperfunksion ose në hipofunksion, mund të shkaktoj edhe aritmi me rrahje të shpejta, edhe aritmi me rrahje të ngadalta. Në bazë të funksionit të saj. Pra tiroidia është shkaktar kryesor sepse na ndryshon metabolizmin bazal të gjitha qelizave. Dhe për këtë arsye dhe zemra përfshihet e para, po themi nga më të parat. Dhe gjithmonë ne investigojmë tiroiden tek pacientët që janë me probleme të ritmit në moshë të re sidomos. Edhe gjatë shtatzanisë. Edhe shtatzania krijon. Po, shtatzania krijon probleme të tjera të ritmit. Edhe ajo është një, po themi, shkak fiziologjik në këtë rast, sepse mund të predispozojë edhe nga vetë gjendja e shtatzanisë, sidomos në tremujorin e tretë kur mbingarkesa është më e madhe. Dhe sidomos në rastet kur kemi anemi, për shembull që është shumë e shpeshtë, mungesë hekuri në organizmin e gruas, ose kur kemi dhe çrregullim prapë të tiroides. Është qartë. Pra janë njësër problematikash. Po, kur mund të themi që aritmia është kërcënuese? Atëherë, themi që aritmia është kërcënuese në momentin që ajo na jep simptoma të rënda, kur na kompromenton hemodinamikën, themi ne, pra tensionin e gjakut, nëse një aritmi shfaqet me rrahje shumë të larta, atëherë mund të bëj të mundur që të ule tensioni i gjakut, pra të kemi hipotension, pra tension poshtë 90-ës, më i vogël se 90-a. Atyre mund të kemi një kërcënim për gjendje të fikti dhe për lipotimi, për sinkope dhe për probleme më të mdhaja. Pra sepse normalisht nuk arrihet një tension adekuat. Kemi aritmi të tjera të cilat mund të ta bëjnë këtë kompromentim me njëherë. Kemi aritmi që mund të gjenerojnë probleme të tjera se që janë trombozat. Nuk janë probleme imediate, të njëhershme, por mund t'jenë kronike. Kur është momenti që ne themi se duhet shkuar tek mjeku? Pra, nëse thamë në stilën në cilën ndodhemi, mund të ndjejmë këtë lloj çrregullimesh dhe me të stabilizuar trupi, me t'ju përshtatur temperaturave, ato çrregullime largohen? Probabilisht po. Nuk do kemi nevojë të shkojmë tek mjeku. Nëse këto shqetësime zgjaten, mirë është të shkohet tek mjeku, pasi asnjëherë nuk jemi të sigurt për gjendjen kardiake. Pra, një vlerësim bëhet nëpërmjet një elektrokardiograme të thjeshtë dhe një ekoje të zemrës, për të përjashtuar këtu dhe anomalitë strukturale. Pasi nëse nuk janë bërë këto të dyja, ne nuk mund ta dimë me siguri që pacienti është i shëndetshëm plotësisht. E mira do të ishte që ne te mjeku të shkonim për të gjitha llojet e shqetësimeve, po duke ditur që edhe pak nga frika, më thënë të drejtë. Edhe për një kontrol të thjeshtë, edhe kur jemi mirë. Por këtë probabilisht dhe ne nuk e bëjmë, është jemi mjekë, do më thënë e grizhojmë shpesherë. Po, cila do të ishin protokollet e ndryshme ose llojet e ndryshme të mjekimeve, sigurisht në ajo pa tjetër që i përshtatet shqetësimit pacientit, pra shkone personalizuar, po a ka mjekim? Pa tjetër që po, ka mjekime të ndryshme në varësit të lojt të aritmis, në varësit të shkaktarit të aritmis, pasi nëse kemi pacient që vuaj nga problemet të strukturës e zemrës, ne japim mjekime për këto probleme. Nëse kemi kardiopati ishemike pra infarkt, ne trajtojmë infarktin dhe në këtë mënyrë trajtojmë dhe aritmin. Janë disa klasa të antiaritmikëve që ne përdorim sipas rasteve të ndryshme, duke filluar tek klasa më e gjerë që janë beta bllokuesit, të cilët mund t'i përdorim në doza të vogla dhe tek njerëzit që janë pa probleme strukturale, ose tek njerëzit që kanë një, po themi, ritëm të shpejtuar vetë,
takikardisi nusale që është brenda normës, po thjesht janë rrahjet e larta. Okay. Dhe te kjo kategori mund të përdoren, pra janë medikamente që duhet mbajtur nën kontroll pacienti, por që mund t'i japim pak më lehtë sesa medikamentet e tjera. Mm-hmm. Janë disa të tjera që janë specifike për llojin e aritmisë, mund të kemi aritmi që vijnë nga atrumet, që janë dhomat më të vogla të zemrës, më pak kryesore, dhe aritmitë e tjera që janë ventrikulare, ato sigurisht që kërkojnë medikamente perandaluese pak më specifike. Dhe një monitorim shumë të afërt të pacientit për të evituar shfaqjen e tyre, pasi janë aritmi jetë kërcënuese. Nëse ritmi normal i zemrës, pra si do të ishte, cili është ritmi normal dhe cili është një ritëm i përshpejtuar? Atëherë ritmi range-i normal është zakonisht nga 60 deri tek 100. Është okay deri në 100? Patjetër. Dhe mundet që të ndryshojë nga këto range-et dhe mund të bëhet normal edhe kur është 55. Edhe, në varësi të aktivitetit fizik edhe të gjenetikës që ne kemi, por edhe një ritëm 120 mund të jetë normal në fazën e fundit të shtazanisë, kur jemi duke vrapuar. Pra, po. 120 është një motor që e thënë shumë shpetë, po, është e vërtet. Po që ka për dispozit gjenetike dhe ajo. Ju pyeta sepse shpesherë gjatë aktivitetit fizik, së mos për ata persona që praktikojnë vrapin, apo ushtrimet kardio në palestër, mund të kenë një ndryshim të ritmit, një ndryshim të ritmit. Po është normale sepse në ndryshimet e aktivitetit fizik kemi dhe rritjen e rrahjeve. Dhe kjo biles duhet të jetë kështu. Në momentin që nuk kemi, atëherë themi që mund të kemi një problem. Nëse ne vrapojmë dhe rrahjet na rrin 60-65, atëherë nuk është normale. Një tjetër element që sigurisht ka hyrë me jetën moderne dhe që ka çrregulluar jo vetëm ritmin e zemrës, po edhe shumë elemente të tjerë në organizmin tonë, dhe sidomos edhe në mendje, është stresi, dreqje mori. E vërtet. Stresi si ndikon në aritmi? Sigurisht, themi shumë shpesh që stresi ndikon, një stres po themi pak intensiv, i vazhdueshëm, dhe sidomos stres kur kemi, jo nga i përditshmi i thjeshti, se normalisht dhe ai mund të predispozoj, lodhja e tepërt në zyrë, ose kur kemi punë të lodhshme, për shumë mjekët që punojnë në aktivitete të rëndësishme, bingarkese lodhshme, ose turnet e natës, ose personat të tjerë që bëjnë orë gjatë natës, sidomos ose shtes, por sidomos njerëzit që i nështrohen streseve pak më intensive, ata janë më të prirur për të pasur çrregullim e ritmi, ose më shpesh, rrahje jashtë rrave, ekstrasistola, që kemi dëgjuar. Kjo ka lidhje me aritmin gjithashtu? Po. Ekstrasistula? Ekstrasistula të kanë lidhje me aritmin. Do më thënë, janë rrahje jashtë rrave. Zakonisht, midis dy rrahjeve normale, kemi një rrahje ekstra. Pra ndaj quhet ekstrasistula. Po, edhe kjo është shpeshherë ngatrohet me aritmin. Po. Përgjithsisht janë benigne, sidomos në moshat të reja, dhe nëse janë atriale, pra nga ato dhomat e vogla të zemrës, është okay dhe ikin, mund të kemi një çrregullim të ushqyerjes, mund të kemi probleme me stomakun, ndonjëherë që shkaktojnë ekstrasistola, fryrja e tepërt abdominale, konsumimi ushqimeve që bëjnë një fryrje të tillë, ose konsumimi pijeve alkolike me gaz dhe kafe së tepërt, mund të predispozojnë në shfaqjen e ekstrasistolave të dy llojeve. Por përgjithsisht janë benigne. Kemi dhe nga ato që nuk janë shumë benigne, që shfaqen në pacient që janë me probleme të zemrës, si strukturale, ashtu edhe probleme ishemike, probleme të tjera, ata do t'i marrim në konsiderat me kujdes. E qartë. Trashëgimia ka lidhje në çështjet e zemrës? Kemi një predispozit, pa tjetër që po. Për çdo gjë, kemi lidhje me trashëgimin, ne jemi genet tona, kështu që sigurisht që ne i ngjajmë prindërve, i ngjajmë të afërmve, kështu që edhe zemra ka ato paternet e veta që mund të trashëgohen. Nuk do të thotë që me do e mos do jemi edhe ne të smur, nëse janë të afërmve tanë. Po duhet kemi një kujdes të shtuar. Pa tjetër. Dhe me thënë, duhet ta marim seriosisht atë fjallën e urt që ta dëgjoje zemrën tënde. Dhe shko ku të qonë zemra, është shko të doktori. Po, aty të qonë zemra. Okej, mirë, doktori Sheva, unë uroj që ti kemi dhënë të leshikuesve tanë disa informacione bazike, sigurisht, për më shumë do t'ishte e mira, dhe unë e sugjeroj gjithmonë me të gjithë mjekët që kalojnë në studio tona që t'i bini derës të mjekut. Po, qoftë edhe për një kontrol të thjesht, pa qënë të smurë. Ajo është më e mira.
Bukur. Ju falenderojshëm që ishit në studio sot. Ju uroj punë të mbarë dhe ju mirëpres gjithmonë për të tjera bashkëbisedimet kësaj natyre që na ndihmojnë të kuptojmë shëndetin e zemrës tonë. Faleminderit, punë të mbarë. Kënaqësi gjithmonë. Ju miq të dashur, mos u largoni, ne do të bëjmë një hapësirë shumë të shkurtër publicitare dhe sigurisht do të rikthehemi në programin Si në Familje.